Prescendetie, te gita ta, che ta kuan Jesu Kristine gjallur, more një urder, shkoni e lajmëroni vëllezërit e mi. Prandaj, le të dëshmojmë mesajin e Pashkës, të dëshmojmë asaj vajze që e shet trupin e vetë në mestenates, e të themi, Jezusi ka flijuar trupin e vetë për të të dhenë një trup që nxit respekt. Ti dëshmojmë atij burri që e shfren dëshpërimin e tij në pornografi ose drogë ose alkol. E ti themi, Jezusi ka treguar rrugën e asaj të vërtete që të bën të lirë. Pra, mos cakto rrugën që të bën sklave pornografisë, e drogës, e alkolit. Ti dëshmojmë atij të riu që humbi besimin e tij, sepse mendo se besimin e Zotin është besëtitni. E ti themi, vetëm në besimin në Zotin, jeta jonë, mund të gjejë domethënien e vetë. Ndryshe është absurditet. Ti a dëshmojmë atyre që planifikojnë të vetvriten, sepse nuk shohin asnjë të ardhme, asnjë shpresë. E ti themi, besimi lindë në ju, atë shpresë që ju jep kurajo për të përballuar çdo sfidë dhe situata të vështira. T'ia dëshmojmë edhe atyre që po vuajnë për shkak të përhapjes së koronavirusit, që ka krijuar shumë probleme për shumë familje. Por le të jetë kjo situatë si një shkollë për ne që ishim bërë te për viktim materializmi dhe konsumizmi. Mos të lejojmë që virusit të kufizojë jetën tonë. Jeta jonë nuk është në ndrejtimin e virusit, por në ndrejtimin e Jezu Krishtit. Dhe t'ja dëshmojmë të rive që kultivojnë një ender, që një ditë të largohen nga Shqipëria. Shqipëria vendos... Dhe t'ja dëshmojmë të rive që kultivojnë një ender, që një ditë të largohen nga Shqipëria. Drejt një vendi më të pasur. Kush kultivon këtë ëndër, mendon se është guximtar. Por ai që vendos të qëndrojë në Shqipëri, duke ndërruar një Shqipëri më të mirë, është hero. Do shta shumë të rinë kënaqen të jenë guximtar. Por le të kërkojnë më shumë të jenë heronjë. Shqipëria ka nevojë për ju, të dashur të rinjë. Jeni e ardhmja e Shqipërisë. Gjallja e Krishtit shpall fitoren e dashurisë mbi urrejtjen, fitoren e shpresës mbi dëshpërimin. Gjallja e Krishtit let ju dhuroj vendosmëri që Shqipëria jonë, vend i stolisur me shumë bukuri, të bëhet përmes jush një vend edhe ma i bukur. Ëndra e vetme Jezusit ishte që me shembulin e jetës së tij të na mësoi dhe të na tregoj rrugën e dashurisë gatenjëse. Le të jetë kjo edhe endra juaj. Dhe se fundi dëshiroj të them edhe dy fjalë politikanëve. Ju lutem, mos përdorni një fjalor që mund të bëhet rast përçarjeje mes nesh. Jeni separi njerëz të krijuar në imazhin e Zotit. Jeni të gjithë një popull, jeni të gjithë shqiptar, para se të jeni partitë ndryshme. Kërkoni ma shumë atë që ju bashkon. Kërkoni gjithmonë të mirën e përbashket, ma shumë se sa të mirën e partisë, ose të mirën personale. Fjala e Jezusit, shkoni e lajmëroni vëllezërit e mi. Krishti në gjallur në kujtonë se jemi të gjithë vëllezër e motra. Ju uroj gëzuar Pashkët. Ju uroj paqen, dashurinë dhe gëzimin e Jezu Krishtit.